La Sainte Mère, regarde la chaîne Marie. C'est marrant ça qu'ils ont fait une sorte d'église là-bas. يقول عليك برافو سنك مار فيكم بعد وصم رزيد Jemi në tunel, jemi në Koman. Tunel i Mesjetës. Je tunel le travail for tunel, for Koman. Je regardais for tunel. Parce qu'il y avait un grand poids lourd qui prenait la vitesse et il ne peut pas après. Que makine brava? Jo. Fiki ato dritët e makinës, marë, fiki. Salut da Koman for... E da arriba aty njërë? Duan të nxerin ujin e. Në tjetë poshtë. Sa guri me ploqa. Ato lidhemi me betonana ve iqme. Ja. E laqërëm i shudjera sa ve iqme. I gjithë në vijën dhe naja.
cette marée là. Zobe de plage, je me dis. Pit. Etnic mai gram gramatur. Peisaj panoramic. Dăs de lavaj. Dăs. Një, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu jemi në... Firmë fort. Tu jemi në Zogaj. Edhe në basë ultimit gjatë që jemi nisë sot nga orën 5 të mëngjesit nga Gjakova. Firmë fort, edhe. Nga Gjakova, kaluam kufirin. Edhe kapëm anijen që e patë më përpara ato pamit. Deri në Koman, nga Komani i vëu idejës, nga vëu idejës, erdhëm këtu për të marrë vete, për të ngrënë. Miru pasë. Në të fundë, të shëndetin me uftimet e tjera. Ja dhe tava që do hëndër.